Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Falenderojmë Allahun xhalla xjalaluhu, salavatet, selamet ja dërgojmë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata besimtarë të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Vëllezër besimtar, sonte me lejen e Allahu xhalla shanuhu do të flasim diçka rreth sportit në Islam. Sporti a është i lejuar apo cilat janë të lejuara, çka është domethënë e lejume në Islamin, në fenë Allahu xhalla xjalaluhu. Nimetet Allahu xhalla xjalaluhu janë të shumta. Allahu xhalla shanuhu me një ajet kuranor thot: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha", nëse mundoni mi numëru nimetet Allahu xhalla xjalaluhu, nuk mundeni mi arrit në skaj, nuk mundeni mi dal skajit nimeteve të Allahu xhalla xjalaluhu. Duke fillu do me thonë vetëm prej trupit tonë, nimeti i syrit, pamurit, veshit, ndëgjimit, formës, hajës, pijës, dalja në WC, kryerja nevojës të madhës, të voglës, hecjes, kështu që gjumit, se ka njerëz do me thonë që së mbojnë gjumë rahat, duhen me bo do me thonë gjumë me gjylpana, me barna do të me bo gjumë. Do me thonë këto nimetet Allahu xhalla xjalaluhu janë të shumta. E prej një prej nimeteve të Allahu xhalla shanu tjetër është edhe shëndeti. Shëndetin kur e ki, është një nimet i madh prej Allahu xhalla xjalaluhu. Për këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ni'matan maghbunun fihima kathirun minan nas." Ka thënë dy nimete, njerëzit domethënë e kanë humb shumë prej njerëzve i kanë humb këto. Ka thënë as-sihhatu wal faragh. Shëndetin edhe kohën e lirë. Shëndetin e kanë humb edhe kohën e lirë. Pashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afa fi jasadihi 'indahu quta yawmihi." Kush zgjohet mëngjes, është i siguruar në familjen e tij, edhe ka shëndetin, edhe ka tan ditën çka me hangër, çka me pi, është sikur se më ia dhon krejt dynjan edhe çka kanë ta. Pra, nimetet Allahu xhalla xjalaluhu janë të shumta, edhe Allahu xhalla xjalaluhu çdo herë urdhëron ka e mira. Allahu xhalla shanu thotë: "Ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum", o ju të cilët keni besuar, hani prej të mira që ju kemi furnizuar juve. Po ashtu na kanë ndaluar gjërat e këqija. "Wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith", ka thënë. Gjërat e këqija ju kam ndalu, i ka ndalu Allahu xhalla xjalaluhu. Prej gjërave do me thonë që feja Allahu xhalla xjalaluhu është kujdes për njerëzit, tham shëndetin, mirë po për të arritur shëndetin, njeri duhet do me thonë me bo sport, mu marrë me diçka, se shëndetin nuk arrihet shëndetin nëse rish ti, bosh për tac, nuk qosh me kry punët e tua, trupi nuk don me të lëvizë, nëse nuk lëvizish, nuk bësh diçka. Mirë po nëse bësh sport, pa marrë parasysh ato të cilat janë të lejuara në fenë Allahu xhalla xjalaluhu, atëherë për dobive është se gjaku qarkullon. E nëse qarkullon gjaku, atëherë do me thonë smujet vinë më pak. Pse mjeku do me thonë e këshidhon pacientin me hec, natyrë do me thonë ajri pastër, edhe hecja e shumë, e qarkullon gjakun, edhe kështu që smujet heken. Po ashtu do me thonë, për të mbrojtur prej problemeve të zemrës do me thonë, apo në qëse ki sheqerin, smujën e sheqerit, hecja
do me thënë ajo e aktivizon trupin, gjakun, edhe sheqeri do me thënë ulët, edhe kolesteroli do me thënë apo, po ashtu edhe helmet që i kin trup, njeri kur djersitë do me thënë e qet atë keqen e qet, e kështu që këto e në dobit do me thënë dobit e sportit, po ashtu largohen edhe kolesteroli apo yndyra do me thënë largohet prej asaj. Kretë gjithë kjo është kujdes feja Allahu Gjelle Gjelaluhu për të mirën e njeriut. Për të mirën e njeriut është kujdes. Mos më po tembel, mos me pas muje, se në kohët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk kam pas muje si kur të kemi ne. Pejgamberi alaihi salam na ka tregu ilaçin, ka thënë çuni falni natën. Namazi natës është do me thënë ajo që ta heka dembelin edhe ta hek smujen, yudhibu da, e hek do me thënë smujen namazi natës. Mirë po ne flem tan natën ose rim tan natën, ndoshta e falim sabajin, ndoshta se falim sabajin, flem tan ditën, edhe kështu vallai kur zgjohemi mas drekës a ka 3-4 sati, atër them vallahi po kemi do me thënë probleme, po mdhem koka, po mdhem trupi, po adin me shku te mjeku ka me ta dhënë një recept, ka me thënë me flet herët edhe mu qu herët 5-6 orë do me thënë si mas mjekësis me fleti mjafton njeriu. Mirë po e kena lën ibadetin, e kena lën edhe sportin, kështu që po na vinë neve smuje të ndryshme. Andaj që se kthehemi në historinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do ta shohim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vet i ka bë disa lloje të sportit, po ashtu edhe i ka urdhëruar sahabët. I ka urdhëruar sahabët që me bë sport, mu marr me to, jo sikur tash çush mendojnë, mos mendon dikush se i ka urdhëruar sahabët sikur çush mendon dikush me flet në futboll, jo vllaja. Ose me flet me kuajt. Jo, çdo sen e ka vendin e vet. Pejgamberi alayhis salam ka thënë fa'ti kulli dhi haqqin haqqa, jepja çdo senit hakin e vet. E lën do me thënë orarin, shkon ushtron, e ki kohën për namaz, e ki kohën për punë, e ki kohën për vizitë kështu me radhë. Për atyve sporteve është gjujtja, me gjujt, pa marr parasysh është me gjujt me shigjet, është me gjujt me armë, pse jo? Do me thënë kohët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, këto armë tona nuk kanë pas, sikur tash ju shkemi. Mirë po, ka pas shigjeta. Edhe me ato do me thënë i ka ushtru. Allahu Gjelle Gjelalu ka thënë wa'iddu lahum mastata'tu min quwwa, pregadituni me atë sa keni forcë. Pejgamberi alayhis salam ka thënë forca është gjujtja, do me thënë 3 herë ka thënë me gjujt. Pra i ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me gjujt. Edhe ne tash e shohim do me thënë që në ushtri do me thënë mësohen njerëzit do me thënë si me përdor armën, si mu rujt, qysh me pastru e krejt do me thënë, këto hynë në ato që na ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk o diçka e ndalume. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka kalu pran disave, i ka pa disa fëmijë të mësu me gjujt. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thënë irmu ben Ismail, ka thënë gjuni, do me thënë që gjujshin me shigjeta mesana, ka thënë inne abakum kana ramian, gjuni se baba ju i ka gjujt, do me thënë nuk kanë që ka dit me gjujt. E kështu që na ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që mu koni pregaditun, nesër mas nesër kur të vjen koha, po në për shembull ka ardhur koha e luftës, jo me thënë valla djali jam nuk din, ose baba jam nuk din. Ata të cilët din, me shku. Ata të cilët nuk din, ata rrinë edhe mësohen. Mirë po jo me ne të ashtu, se ma përpara, në kohën e shkijeve të na këtu, çka kanë thonë? E ka kry djali ushtrinë. Si ta ka kry ushtrinë, e kanë konsideru se prej burav, do me thonë, ky koka komplet. Pse? Se thojnë që shkijet nuk i kanë marrë, do me thonë, ata njerëz të cilët nuk ja kanë taft për ushtri. E në që se nuk jeti e aftë për ushtri, atër ka e kanë konsideru se nuk je i aftë edhe për gru. S'ta ka dhënë as gru. Qikën s'ta ka dhënë.
E kështu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësu. Sporti i dytë që na ka mësu pejgamberi alayhis salam, noti. Noti më mësu me notu. Ke shku kira për shembull, ke shku për Itali. Edhe ka është prish anija, ka nis mu dheze, sene, s'ka, ti në që se nuk din not ke me vdek. Ose kira dikun lum, ndri kira, në që se nuk din not ke me vdek. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam da ka mësu edhe i ka mësu sahabët që me mësu notin. Tregot tek Tabaraniu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kishte thonë, domethënë sahabeve, krejt domethënë ne të shkojnë duke notu të shoku i vet. Edhe çdo njëri ka shku të notu, derisa ka ne, domethënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka notu edhe ai, edhe ka shku te Abu Bekri radiallahu anhu. Po ashtu Omeri radiallahu anhu ja ka shkrujt Ebu Ubejda ibn al-Jarrahit, ka thënë an a'limu gulmanakum al-adu wa muqatilakum ar-ramy. Ka thënë mësojani fëmijëve tuaj se si me gjujt, edhe mësojani fëmijëve tuaj notin. Më mësu do më thënë notin, pse? Se fëmija sa është i vogël, mëson gjithë qka. Edhe ti pregadite prej tashtit notin. Pse? Nesër mas nesër, për ndoll djalit po bjen uj, po bjen ndri, apo po bjen me një vend, ka shku në piknik, edhe ka ra nuk din not e mytët. A i mytët edhe te karabët ma herët në kone Omerit radiallahu anhu e kështu me rall, ka qenë do me thënë, a njeri i cili ka dit shkrim, lexim, edhe i cili ka dit mu përla, edhe i cili ka dit not, e kanë konsideru se njeri i komplet është. Pse? Se në atë kohë do me thënë, nuk ka pas shumë njerëz të cilët kanë dit me shkrim, lexim, nuk kanë pas shumë njerëz të cilët kanë dit not ose me përdor do me thënë shigjetën apo diçka tjetër. Kështu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësu neve, edhe kjo është e lejume. Sporti do me thënë mu marrë me not. Mirë po duhet të largohemi veshjes do me thënë, veshjet shkurta që mu të do ka avreti. Sidomos dietar që kanë nda avreti madh, avreti vogël. Avreti madh është organi dhe avreti vogël është kofshat e këmbës do me thënë, apo prej kërthizës deri te gujzit e këmbëve. E kështu që duhet mi umbrojt asaj që mos me dal, ose me vesh tesha që ta vizatojnë trupin, do me thënë do këtë trupi jot. Po ashtu na ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me hyp në kali. Mirë po tash nuk kemi kuaj. Tash e mëson do me thënë djalin përdorimin e makinës kerit. Qëse ka kuaj, edhe ato me mësu mirë është. E mëson me hyp si me përdor. Mirë po që tash momentalisht nuk kemi, ose ka shumë pak kuaj, shumë pak njerëz kanë që kanë kuaj, atëherë jam mëson përdorimin e makinës. Pse? I duhet djalit. Jo me nejtë filan a vish ti me që babën tem ose nanën te mjeku ose shoqen. Jo be vlla, hypi shkerit vetë dhe shkojsh i ngrajsh. E çon. Po ashtu edhe me ngajt. Apo të na që e thënë atletik, me nga. Edhe këto pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte bërë. Bilëm tregot me Aisha radiallahu anha kishin dal nga gara, me gruën e vet, kanë dal gara pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kështu që Aisha radiallahu anha njëra ka mujt pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mirë po kur kanë dal herën tjetër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte mujt Aisha radiallahu anha. Po ashtu kemi do me thënë sportin tjetër, mundje, që është e lejume, nuk është diçka ndalume, mirë po duhet me hek inatin. Duhet me hek inatin, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon Ali ibn Rukana se kishte ardhur një njeri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe kishte dal mundje. Murdzu, do me thënë kush kanë përzon, kush është më i fort, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte mujt atë njeri. Po ashtu sporti tjetër që e kemi është bartja, apo sikur shpecujnë tek ne tash fitness. Mirë po nëse i largosh haramit, nëse i largosh muzikës, vdeshjes për shembull,
Nëse i largohesh fitness, kjo është e lejuar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon se kishte kalu pranë disa burrave të cilët bartnin gurzi, domethënë u shtyshin kush po ban më shumë. Pejgamberi alayhis salam nuk i ka ndalu ata, nuk i ka thënë mos bani kështu. Kretë kjo qëllimi që nëse njeriu mundohet për mu forcun në gjatë ibadeteve të Allahu xhela xhelaluhu, atëherë kjo është e lejuar. Për ndryshe, nëse bosh ti domethënë bilder, edhe ti mi rre muslimant, ose mi dal mi ufry aty mi thon unë të bëj kështu, unë të bëj sallat, unë të bëj këtë, atëherë kjo është haram. Nuk lejo domethënë me dal karshi muslimanëve, ose për me rreni musliman unë të bëj mishiqet e mia të forta edhe kështu që unë dal edhe rrej atë. Jo, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ja kishte ndalu aty me domethënë të cilët e kanë bërë këtë sport. Po ashtu mësuarja e karatos, taekwondos, apo judo, apo kung fu, për vetë se duhet mi u largu atynve adeteve të fliqura që i kanë, që shkojnë edhe i përkullën domethënë trajnerit, ato domethënë duhet mi u largu, se ajo domethënë mi u përkull nuk lejohet pos Allahu xhela xhelalu askujt tjetër. Askujt tjetër nuk lejohet mi u përkull. Domethënë mi u përkull në ruku edhe në sejdë i bim na vetëm Allahu xhela xhelaluhu. Po ashtu edhe inati duhet me u largu, për me qenë domethënë ajo halal, se në fakt është e lejuar, po për 1 minutë mundet ky sen më kon haram. Nëse ti përlash me vllaun ton, edhe ti mundohesh me anzi syt atij, ose me dëmtu, ose me lënduat, atëherë do faktikisht del kjo në haram. Nuk lejo domethënë ky lloj i sportit. Po ashtu, prej dhojave të sportit është edhe futbolli. Edhe futbolli domethënë, kjo është e lejuar, mirë po kemi domethënë 2 aspekte këtë. Kemi me lujt edhe kemi me shiku. Domethënë të dyja ka mundësi më kanë haram, po të dyja ka mundësi më kanë halal. E para, nëse luajm futboll, mirë po pa pas inat, pa ushty, pa ofendu kërkon, atëherë domethënë kjo është mubah, është e lejuar, nuk ka domethënë gjë që e ndalon kët. Tek ne pleq thonë haram është futbolli se kanë lujt me kokat e pejgamberëve të Allahu xhela xhelaluhu, e kështu që i kanë ndalu pleq. Mirë po kjo nuk ka ndaj bazë, nuk ka diçka që e ndalon kët. Kjo është e lejuar. Sidomos nëse njeriu domethënë mundohet me anë të sportit mu forcu për ibadet Allahu xhela xhelaluhu, atëherë kjo është mirë, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë al-mu'minu al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'mini ad-da'if wa fi kulli khair. Besimtari i fortë është më i mirë dhe më i dashur te Allahu xhela xhelaluhu se besimtari i dopt. Dhe besimtari i dopt është i dashur te Allahu xhela xhelaluhu. Mirë po ky ka pak më tepër vlerë te Allahu xhela xhelaluhu. Edhe në çdo pikpamje është më mirë. Pse? Se ky domethënë kur duhet me ndihmu diçka me bajt, ky vjen të ndihmon. Mirë po ai që është i dopt, ai nuk mundet me të ndihmu, se i lun shpina, apo nuk mundet me bajt diçka që mundet ky domethënë sportisti me bajt. E kështu që nëse e shfrytëzojmë futbollin, domethënë për të mirë, atëherë kemi me pas shpërblim të Allahu xhela xhelaluhu, mirë po pa pas inat, pa u sha, pa u ofendu, pa bë probleme domethënë gjatë lojës. Mirë po nëse fillojnë domethënë haramet, gjërat e ndaluara që i ka ndaluar Allahu xhela xhelaluhu, si për shembull mu të do ka vreti, apo ka do sportista që thotë unë pa brek s'muj me luj, domethënë pa ato shorcat që i thojnë, atëherë domethënë i them kjo nuk lejohet. Ose ka disa i deshen krejt, domethënë i duket avreti, edhe kjo nuk lejohet. Kjo domethënë bën që e ndalon domethënë atë loj. Po ashtu edhe nëse e humbim namazin, ko namazi për shembull humb, atëherë domethënë kjo del në haram. Mirë po nëse tër ekipi thojmë pe falim
namazin stadion, atër kjo është një sen e lejume. Pse? Se dhe aty është arrit xhamati. Qëllimi është mos me humb xhamatin, namazin me xhamat. Ti po e falish në stadion, apo aty ku je të lut futboll, atër ajo është e lejume dhe nuk ka kush që ndalon. Po ashtu e kemi pikën tjetër, domethënë çështjet futbollit, a lejo domethënë me shiku domethënë futbollin, po ashtu edhe kjo nëse i largon haramit gjërave që janë të ndaluara, atëherë nuk prish punë, domethënë me përcjell një ndeshje të futbollit, përveç se sikur që s'kan thënë hoxhallar, mos më u dok avreti domethënë futbollerëve, mos më u dok avreti, po ashtu mos më i dash pa besimtar të shumë, me thënë valla une për shembull për Lionel Messi unë e vdes. Ja, s'bën me thënë kështu. Neve Allahu xhelel xhelal na ka tregu. Ka thënë qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Thuaj namazi im, kurbani im, jeta im, vdekja im janë thjesht për Allah. Na vdesim për Allah. Nuk vdesim as për Abu Bekrin, as për Hasanin, as për Hysenin, as për ata, as për kërkën, përveç se për Allahun xhelel xhelaluhu. Nëse është nevoja, nëse nuk është nevoja, atëherë ne nuk e japim shpirtin për kërkon tjetër. Dhe me thonë që mos t'i dojmë pabesimtartë, se shumica e futbollerëve po janë pabesimtarë, nuk janë musliman, janë me kryqa, të nderojnë fenë e vetë, të respektojnë e sene, ajnë ta këshirë punën e vetë. Mirë po ti si musliman, jo me dashat edhe me urrejt një musliman, me thonë, që ku janë musliman, shka kanë bo musliman, ku kanë, nuk është farz futbolli, pa as vajib nuk është, pa as suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk është. Nëse dush me luj, nëse i përmbash aty me kushteve. Po ashtu pika tjetër është që me kusht që mos mi qit në dalalet musliman, me thënë që musliman kërkas janë. Qëre ti, do me thënë krishtert, ku shkun, me futbol, me sport kanë arrit, ku kanë arrit, musliman ku janë. Jo, be vllavi jam, islami është i pastër. Sikur që ka thënë ai dietar, ka thënë islami është i pastër, mos e ndyt islami me mëkatet e tua. Mos i qit islamit faj, se feja Allahu xhelel xhelalu çdo herë ka urdhëruar ajo që është më e mira. Ajo që është më e mira, feja Allahu xhelel xhelalu ka urdhëruar. Na ka urdhëruar që të shkojmë ka ajo. Dhe mos t'i çoj musliman për një futboll me thon vallahi këshire kur gjë s'bën musliman. Kur gjë s'kan. A e kanë nai Lionel Messi musliman? Jo. A e kanë ato, a e kanë këto? Jo, na kena edhe më të mirë. Na e kena Ibn Abbasin, na e kena Abdullah ibn Mas'udin, komentatorin e Kuranit, ne kemi Muadh ibn Jabelin. Yjet e sahabëve kanë qenë këta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu për vlerën e çdo njëri prej këtyre. E kështu që ne nuk kemi nevojë për këto. Tek e fundit nuk kemi dhënë llogari për Allahu xhelel xhelalu pse ke lut apo s'ke lut. Se aslen mubah, një sen do me thënë e lejume. Bane, si ta keni jetën e mirë, do të shpërblesh te Allahu xhelel xhelalu po me kusht, jo me lan tan kohën do me thënë ti veç me futboll. Hajde nders valla s'kam kohë. Pa të pëllim futboll, hajde se pri po shkojmë marr patikat. Nuk bën ashtu. Nëse ti e bën një kohë kur ke me lut, edhe një kohë me nda për me shku do me thënë ligjerat, për me ushqysh shpirtin ton, zemrën ton. Po ashtu, jo me mu gëzu shumë, edhe mu qmen për gëzimit pse ekipi jo të fitoj. Edhe tash me bot e lashe do me thënë shtetit ton. Valla fitoj Barcelona atje, edhe tash që tash ti me kjera e tyt, aj tyt, ky tjetri me petard, ai tjetri me kallar, ga me gjujt, e mi bot të lashe shtetit ton. Jo, s'ka nevoj. Ka mujt, elhamdulillah. Mirë po, jo mi bot të lashe. Ose mu qu, do me thënë, me marrë një flamur, edhe tash me hec, me bo si demonstrata, mi a thy dugojnë e Hasanit, mi a thy dugojnë e Hysenit, ati tjetit, mi bot të lashe vendit ton. Jo. Ne, për fat të keq, do me thënë, po e shojmë këton në anë mbar botës, do me thënë që pëndollin. Qohën asine, njoni e my tjetrin, ky tjetri e rren, ai tjetri i them karikat në stadion, e shka po dishka, kështu që edhe ai shikim del në haram. Nëse bëhet kjo kështu, atëherë bëhet do me thonë haram, po ashtu edhe jo mu mërzit, nëse ka up, elhamdulillah, shka ke me bo. Mirë po jo mu mërzit, sikurse me të vdek baba,
ose me të hub, do me thonë, me të vdek djali apo diçka, se ka për aty me njerëzve të cilët edhe fillojnë me qajt. Pse se ekipi jem humbi. E kështu që, në qoftë se i përmbush këto, do me thonë, i largohemi këtyve pikave që i kemi përmend, do me thonë, mos më do ka vreti, futballerëve, në qoftë se nuk i dojmë qafirat, në qoftë se nuk i qesim në humbje musliman pëse nuk po din me lujt futbol, ose më gëzu shumë, edhe me dal demonstrata, me bot dame të mdhaja muslimanve, atër edhe mos më mërzit, se kemi do me thonë prej njerëzët të cilët e kanë myt vetën pëse ka hup ekipi vetë. Çka kam i thonë e Allahu Gjelle Gjelaluhu? Pse ka hup filan ekipi, edhe unë do me thonë e kom hup? Jo, vallaj. Vallaj s'bën kjo kështu. Ne duhet më mërzit në qoftë se na ikni namaz. Ne duhet më mërzit në qoftë se ja kthejmë babës fjalën nanës. Ne duhet më mërzit qoftë se kemi fol për dikon keq. Ne duhet më mërzit qoftë se tanë ditën kemi qu do me thonë humbje. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu çdo sen është në humbje përveç se dituria, përveç se muallimi, mësuesi që ja mëson njerëzve diturin. Çdo sen është e kot. Shkojsh rrish e kqyrish një pjesë futbollit, humbi shko. Pa hade ndëgjë ligjera, vallaj s'kam kohë. Po qysh pa të kohë për futboll? E për ligjerat nuk e kohë. Do me thonë, duhet muslimani me organizu jetën e vetë, me programu jetën e vetë, me ditë do me thënë, ka me shku një herë njavë ligjerat, 2 herë njavë ka me shku ligjerat, se edhe shpirti ka nevoj për ushqim, edhe shpirti ka nevoj për infuzione, edhe shpirti ka nevoj për shërim, e shërimi shpirtit, vallahi, as parja nuk është, as doktori nuk mundot me shëru, përveç se fjala Allahu Gjelle Gjelaluhu, ose ligjerata, ose në i këshill dhe me thënë që ndëgjon prej në i vllahut musliman. E kështu që gjërat që i ka ndalu Allahu Gjelle Gjelaluhu, ata janë të qarta. E kemi disa gjëra që janë dhe me thënë mubah. Atë mubahin mundem dhe me thënë me shëndru edhe në haram, në qofse e përdorim keq. Qofse e përdorim keq, ajo del faktikisht edhe në haram. E kështu që të kujdesemi për kohën, të kujdesemi për kohën, të shfrytëzojmë kohën në momentet më të mira, se ka më ardhur një ditë koha që keme lyp kohën e lirë, mirë pasun keme gjetë, keme lyp shëndetin pasun keme gjetë, kemu plak, ka me dhim shpina, s'ki me mujt me nejtë në kam, s'ki me mujt me majt nevojen. Kështu që shfrytëzoje rinin, shfrytëzoje kohën, shfrytëzoje shëndetin, para se me të ardhë diçka apo në smuje. Se kur t'jen smuje, vallahi kime pas të lashe, nuk kime mujt, mu kujdes më për vetën tënde. Mirë për në që se marim, sikur që i përmendem këta, mu marë me sport, nga pak. Ato që janë të lejuara, Allahu Gjeleshanu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që i ka leju, atër kime fitu edhe dynjan, po ashtu kime fitu ahiretin. Zatën ata njerëz të cilët e dojnë ahiretin me fitu, ata e fitojnë dynjan edhe ahiretin. Ata njerëz të cilët dojnë me fitu veç dynjan, vallahi edhe dynjan kanë me humb, edhe ahiretin kanë me humb. E kështu që të mundohemi të punojmë, të mësojmë fëmijët tanë, jo të mirëmi me një sport vetëm, mirë po, sparit të mësojmë aty me frigën Allahu Gjelle Gjelaluhu, të mësojmë frigën Allahu Gjelle Shanuhu, namazin, shirkun të mësojmë, që shka shirku, që mos shkon val djemë të tonë, mi bo shirkë Allahu Gjelle Gjelaluhu, të mësojmë punë të mira, edhe këto, nuk është kesh dhe me thënë mi mësu. Mirë po jo të angazhohemi vetëm për shembull me sport. Valla djali jam në der sportist. Jo, nuk ka nevojë. Ne thojmë në der sportist më mësu me përdor sportin atë sa ka nevojë trupi jot. Atë sa ka nevojë trupi jot, sa për mos me ardh smundje të ndryshme, se po e shohim
në 80% trive, do më thonë, edhe të pleqve, janë të smut shkaku, do më thonë, që nuk miren me sport. Këqyra ti, kur del në Marashani, krejt që ata që kanë dal me hec, dije si këshilla e mjekut. Mjeku i ka thonë, ti duhesh me hec për me hek sheqeri, ti duhesh me hec për me të hek yndyra në trup që e ki. Do më thënë, krejt po i këshillon mjeku. E kështu që, para se më ardhë aty, ndale vetën tonë, organizoj jetën tonë, bënë një plan të jetës tonë, kur çka kime bo, të kime bo, kur kemi vizitu, të afërmit e tu, se ne vetëm të marrë me një send, neve krejt jetë apo na shkon aty, edhe kështu që, tani s'pëna met ko as për ibadet, s'pëna met ko as për zjarët, s'na met ko as për sport, s'na met ko, do me thonë, as për me lexu, as për kur gja. Pse? Je marrë me një send. Me biznis je marrë, edhe tash mendoj se krejt jetë atë shkon biznis. Kur tash e vetën, mas 2-3 muaj, 200 kg i kibu. Tani shko mas mjekve, shko te mjeku, shko aty, bën operacion, bën ato, bën këto, e shë do me thonë infraktin zemër. Mirë po ti kishe marrë këto këshillat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vallahi kishe met ashtu sigur që e kon kur je kon i ri, edhe nuk kishe me pas mos muje. Qyret i tek ne, njerëzit kur agjerojnë tek ne trashën. Mirë po në kohët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sahabët kur kanë agjeru janë dopsu. Pse janë dopsu? Se ata s'kan pas syfyr me hongër pasul, s'kan pas syfyr me hongër mirë. Mirë po kanë pas, dhe me thonë, syfyr kanë hongër dopt, po ashtu edhe niftar kanë hongër dopt. Ajo të na përshon, tanë ditën s'ke hongër buk, kur pe anisish niftar me hongër buk, po trashësh tani po shtrihesh, as për namaz nuk je. As namazin nuk mundesh me fal. Ti ke hongër shumë, tash hoxh, të lutem mos e zgjat shumë se s'po muj me net, po shkoti, se unë s'muj 100 vetë mi këthy. Ti shkon shpi, ose falu sa të mundesh me fal. Pse kush t'ka thonë ti me hongër shumë? Pyet edhe mjekun pyete, se nuk është mirë me hongër shumë mi një herë. Hani po dush me hongër ha me 3 herë, ha një gjysor, pusho, mas gjysore hapet, e do me thonë e ki organizmi më të mirë. Në kohët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sahabët nuk janë konë kështu të trash. Se kur e ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, agjerimi e smuje, ajo tamam është ashtu. Mirë po tek ne shtohen smuje. Pse? Se ne nuk e praktikojmë ashtu, sikur që na ka këshillu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Hajm edhe pastaj flejm. E kështu që ato këshilla që na ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çato nasihate që na ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vallahi më mundu me punu. Gjysën atynve ne kemi me pas rahati, ne kemi me kanë më të kënaqur, edhe më të mirë, edhe më të lumtur fytyrë tokës. Elusim Allahun xhalla xhelaluhu që çdo lëvizje që ta bëjmë të jetë për hir të Allahu xhalla xhelaluhu. Lusim Allahun xhalla xhelaluhu që të na jep shëndet, forcë edhe bereqet. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين.